Dhuna në ndeshjen Kamza Laçi ka marrë dënim maksimal nga Federata Shqiptare e Futbollit. Komisioni i disiplinës ka vendosur përjashtimin e Kamzës nga kampionati i këtij sezoni dhe zbritjen e saj deri në kategorinë e dytë. Ky vendim vjen i argumentuar me faktin se klubi ka dështuar të përmbush përgjegjësinë e organizimit të ndeshjes duke mos garantuar sigurinë e zyrtarëve dhe rregullat e sigurisë. Tashmë të gjithë përballet e ekipeve të kategorisë superiore me Kamzën do të fitohen në tavolinë me rezultatin 3-0. Ata janë përjashtuar edhe nga Kupa e Shqipërisë, ndërsa Skënderbeu kalon në fazën tjetër automatikisht. Nga ana tjetër, presidenti i Kamzës Naim Qari është dënuar me 36 muaj pezullim nga të gjitha aktivitetet dhe me një gjop për 100.000 lekësh për goditjen me grusht arbitrit. Të njëjtën mas dëshkimore, Komisioni Disiplinës ka marrë edhe për drejtorin sportiv Andi Matraxhiu, ndërsa për shefin e klubit Albert Bana janë dhënë 18 muaj pezullim dhe 100.000 lekë gjop për të njëjtin motivacion. Ditën e sotme edhe drejtori i përgjithshëm i ekipit Fabio Cordela ka dhënë dorëheqjen, pasi për të Dhuna nuk ishte në vizionin e tij kur mori drejtimin e ekipit. Gjithashtu gjykata e Tiranës ka dhënë vendimin për katër të proceduarit penalisht nga policia. Gjyqtari Lazer Sallaku caktoi masën arrest shtëpie për presidentin Naim Qari, si dhe masën detyrim paraqitje për tre të tjerët.